Mësuesi është një prind i dytë. Kështu është lakmuar figura e tij ndër vite, por me ndryshimin e brezave dhe mënyrës së jetesës ka ndodhur që midis këtij trekëndëshi mësues prind dhe nxënës të ketë ndryshime. Nuk kanë qenë të pakta rastet kur autoriteti mësuesit ka rënë dhe ka qenë nxënësit ata që kanë vendosur kufijtë e komunikimit. Është viti 28 i punës në arsi. Për mua ka ndryshuar gjërat, them të vërtetën, ka ndryshuar interesi. Ndoshta që nga familja. Mësuese Miranda jep lëndën e matematikës. Si një lëndë që konsiderohet e vështirë, marrëdhënia që ajo ka me prindërit dhe nxënësit duhet të jetë më afërt. Metodat e reja të mësimdhënies kanë ndikuar në këtë raport. Nxënësit thash, kohën më të madhe ja dedikojnë teknologjisë, rrjeteve sociale, prindrit të angazhuar në punët e tyre për të kapur ritmin e jetës, e kanë çfokusuar pak vëmendjen nga fëmijët. Dhe nuk janë disponibël në bërinit e tyrave, në disiplinën, në çdo mësimi, po themi. Sot po bëhen përpjekje për të hyrë në një fazë të re të procesit të mësimdhënies dhe mësimnxënies, e kjo ka ndërtuar dhurat të ndryshme komunikimi mes mësuesit dhe nxënësit. Mësuese Griselda ka 7 vite që është pjesë e arsimit, si rrethoi duhet të përshtatet me metodat e reja. Unë jam dhe mësuese gjuhës së huaj dhe ndoshta më e re dhe më afër me ta e kam edhe më të thjeshtë punën. Dhe normalisht gjuhën e huaj e duan, kështu që nuk është dhe aq e vështirë dhe metodat që përdoren, afrimiteti, duke qenë se përdorin teknologjinë dhe gjuhët e huaj normalisht janë shumë të përhapura, është diçka shumë e bukur për mua dhe për nxënësit. Për sociologët rolin kryesor në këtë trekëndësh e kanë prindërit dhe mësuesit. Janë ata që në bazë të komunikimit dhe ideve të përbashkëta për dije dhe edukim, përçojnë tek fëmijët respektin dhe disiplinën që kërkon secila palë. Që një fëmijë të bëjë një sjellje jo shëndetshme, do të thotë që familja nga fëmia vjen ka toleranca për sa i përket sjelljes, si është aspekti i parë, që fëmia ka një sjellje jo të pranueshme, do të thotë që institucioni në cilën fëmia është nuk ka rregulla të qarta mbi ndëshkimin, nuk kemi një marrëdhënie të qartë, nuk kemi rregulla të qarta dhe nuk kemi ndëshkueshmëri mbi rregullin. Sigurisht që prindri është përgjegjës për sjelljen e fëmijës. Marrëdhënia mësues prind dhe nxënës është një marrëdhënie e komplikuar, por me një qëllim të vetëm, edukimin e brezave të rinj.